Kthejnë njëherë vëmendjen në Vlorë atje ku pritet të ketë pra zhvillime të cilat kanë të bëjnë pra shikimin për situatën hidrometeorologjike të përkeqësuar në gjirin e Vlorës. Por çfarë thot Edi Ruçi, ne kemi në këto momente Edi? Ju përshëndes. Përshëndet në fakt me një pamje të mrekullueshme që nuk të jep Vlorës siç është. Nuk të jep shenjat që do të ketë këtë lloj situate, megjithatë ta themi këtë lajmin me kujdes, mos trëmbim dhe turistë. Se mund të ketë turistë që vinë fundjavë atje. Faktikisht ndodhem në Lungomare, siç edhe ju e ndiqni pamjen, është një ndër pjesët më të bukura të qytetit të Vlorës, pas shpinës time, duket sikur dielli ka, le të themi, rreze të forta dhe situata vjen normalisht, mund gjasoj sadopak edhe me një ditë vere, por faktikisht nuk e di nëse mund ta arrini ta gjoni edhe nëpërmjet valvet mikrofonit që ka një erë të dendur në qytet e cila ka nisur pikërisht në mëngjesin e sotëm. Era e fortë dhe le të themi ato dallgët e detit që shkaktojnë si rjedhoi e kësaj ere breg detare kanë bërë që Kapiteneria e Vlorës të njoftoi pezullimin detar për gjitha mjetet e peshkimit dhe mjetet e vogla lundruese, të cilat lundrojnë brenda gjirit të Vlorës, por edhe jashtë gjirit të saj. Era bregdetare shkakton në një fuqi në det hapur prej 7 ballësh, ndërsa për sa i përket gjirit, në vendin ku ndodhet momentalisht, fuqia e detit shkon nga 4 ballë deri në 6 ballë që arrin maksimumin. Dallgët në det hapur shkojnë deri në lartësinë 2.5 metra, ndërsa në gjithë shkojnë deri në 1.5 metra, shka e bën të pamundur le të themi që këto mjete të vogla lundruese apo mjetet e peshkimit të lundrojnë në të qeta. Për të mos rrezikuar dhe për mos patur episode të caktuara, Kapiteneria e Vlorës ka pezulluar lundrimin detar. Kjo për shkak, siç e thash edhe më lart, të erës e cila varion me shpejtësi nga 15 metra në sekondë deri në 25 metra për sekondë, çka e bën pamundur lundrimin detar. Lajmi i mirë është që tragetet e linjës, ata cilët kryejnë udhëtimet nga Vlora në drejtim të Brindisit, vjojnë punën në normalitet dhe nuk ka një pezullim të lundrimit detar të këtyre të fundit. Sigurisht që moti i keq, ju e thate edhe në par, i ka trembur sa të pak turistet, pasi kemi marë informacione nga këta të fundit, nga operatorët turistik të qytetit dhe për shkak të parashikimit motit që fundjava pritet jetë me erë të fortë dhe sigurisht me reshë shiu, ka pasur një zvogëlim dhe një ulje të numrit të prenotimeve në gjitha njësit hoteliere. Deri më tani, situata në Vlorë ka qenë e qetë, ka pasur prenotime të larta për shkak të kohës së mirë, por gjithë e dim që kur koha vjon që ketë, le të themi, agresivitetin e saj, pezullimi i lundrimit, apo dhe gjitha ato reshet e shiut që shkaktohen problematika në qytet, bën që të kemi dhe një ulje të ndjeshme të numrit të prenotimeve në gjitha njësit hoteliere. E kuptoj, pra, sot po themi që ne po japim një lajm ndryshe, nëse kemi patur një mot të mirë, kemi patur pra një situatë pozitive. Sërisht pritet që të ketë probleme në lundrim që ti i shpjegove, por nuk do të jetë vetëm çështja e lundrimit, sepse pritet që ky mot të ndryshojë jo për mirë, çka ka bërë që edhe turistët ta mendojnë pra ata që kanë prenotuar, unë besoj se do ta anullojnë, se në Vlorë ke se çfarë të bësh, edhe nëse nuk është koha e mirë, por që gjithsesi gjëndroj me Edi Ruçin edhe pak, ju lutem. Pra, ne po flasim sot për pezullimin e lundrimeve, kështu që edhe moti do tjetë jo fort të komod, me gjitha të kese çfarë bën në Vlorë, ka plot, kështu që turistët letë mos të trëmbe, sepse temperaturat nuk është se do tjenë, pra, letemi shumë të ulta, ose do të pësoj në një ndryshimi cili është drastik, kjo letë shiohet edhe kjo fundjavë, pas e të qojmë se çfarë do të në thonë me pra shikimin në ditët në vijim e di. Se situata, e them këtë e di, sepse situata të tila ka padhe mes të gushtit, se motin për shembull në 10 ditë që e parë të gushtit nuk ka qenë shumë i mirë. Sigurisht. Por kjo nuk do thotë që nuk është bërë plazh dhe nuk kanë vijuar normalisht. Në det, ata që u gjendën më anije din se ç'kan hequr, sepse edhe lajmi ka qenë pra jo fort i saktë, flas për dy episode që kanë ndodhur gjatë gushtit, por që nuk është se ka patur probleme. Kjo është ideja. Lajmi mirë, sot, si që po thoja, është që për para kësaj lidhjet, le themi live, ka pasur autobusat cilët kanë ardhur në Vlorë dhe kanë zbarkuar turist, jo vetëm nga, le të themi, nga Italia, që e mësuar shpesher, por edhe nga vendet të largëta apo edhe nga Europa lindore. Që ka të regonë që në Vlorë, sigurisht, edhe në një situatë të përkeqësuar të motit,
mund të gjesh alternativa për të kaluar kohën e cila nuk lidhet domosdoshmërisht vetëm me detin. Situata pritet që të paktën përgjatë fundjavës edhe nesër, por edhe për dy ditët e ardhshme të jetë në një gjendje të tillë, siç unë e përshkrova pak më parë, çka ka bërë, le themi, që të ketë një fat keq në Thonjza për gjithë ata tur operator, cilët sigurisht që për gjatë shtatorit ka rënë ai fluksi i turistëve dhe presin fundjava, të cilat janë shpresa e vetme e këtyre të fundit për të punuar, për të zgjatur sezonin turistik dhe për të patur gjithashtu sa më tepër prenotime. Mirë, ti faleminderit. Për gjithë sa sollën në vëmendje, uroj ditë të mbarë.